ke kostumet e Altin Hajrit? Të Altin Hajrit ku i ke? Se e nxore, është i lirë Altin Hajri sot, me atë Dumanin tënd e ke nxjerrë të lirë Altin Hajrin. Po, ku e ke çantën Louis Vuitton? Ku i ke 500.000 eurot? Ja pra, këto janë. Këto janë. Kështu që. Ju lutem, përfundoni! Zoti Manja, ju lutem, mos flisni nga vendi! Ja, tani, gjersa ai flet. Kërkoni fjalën për replikë dhe mund të përgjigjeni, jo nga vendi, ju lutem! Jo. Mi zbrit. Nëse vazhdon edhe mundet. Pra, Ulusi, të garantoj që në kërkim do përfundosh si Altini, si Altin Hajri. Dhe nuk ke shpëtim, sepse edhe në Vjenë thuhet se shkove ti, pastaj the ka shku Etilda. Në Vjenë me McGonigalin, e akuzova unë, pastaj tha jo, tha, ka.